Kam borxhe hoxh, a mundesh na dua edhe pse lutna ditë natë. Allahu ta lezoft borxhin, duat do t'i shënoj në koment, te komenti I parë, që mundesh me bën janën ose tjetrën, kurse po të këshilloj fillimisht mos me marr borxhe për gjërat që janë haram. Pastaj për gjërat halal lejohet me marr borxh, por nëse gjëja e parë që duhet me bësh me pas sabër, e dyta më largu prej penzimeve të panevojshme, e treta kur e ke marr borxhin, po edhe tash me pas niyetin e sinqert për pagim të borxhit, sepse kush e ka niyetin e sinqert nuk e hub Zoti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ne ka thënë kush merr borxh për me pagu, Allahu ka më ndihmu me pagu. Prandaj bëj sinqert në qëllimet e tua të pagimit të borxhit. Bën dua natën, inshallah mes te dhe Allahu të vëllë, zotë do t'i përmendi poshtë në koment, merri ato dua, qoftë njërën, qoftë tjetrën, qoftë 2 ose 3, sipas nevojës bani të gjitha së bashku. E rëndësishme është sinqeriteti. Pastaj mundohet çdo ditë nga pak me pagu, sepse ka bereqet kur paguhet borxhi qoftë nga pak. Po ashtu shko edhe thuj aty në borxhlive që do ke borxh, që ti e ki gajle borxhin e tyne. Domethënë le të kuptojnë ata se ti po interesohesh. Besa, kjo është shumë e rëndësishme kur pala tjetër personave që ti u ke borxh u azbut zemrën. Kjo pastaj është edhe ndihmes mes te dhe Allahu xhaleshanu që me ta letu Zotit ty. Inshallah taala duat do t'i kesh poshtë. E përshtin bereqetet e të rrezikit, sa të mundesh shpeshtoj fjalën astaghfirullah wa atubu ilejh. Me 1000 herë nëse mundesh mrana ditës me e thonë.